Për sqarim. Nuk të marr leje ty se po ta jap fjalën. Po të flasësh, kërkoje zoti Balliu fjalën dhe ulu atje, sepse je duke thyer Rregulloren. Me gjithçka kam thënë unë, sepse nuk ka lidhje fare asnjë fyerje, bëhet fjalë për një numër telefonik që në Bashkimin Evropian merret për të marrë informacion mbi Bashkimin Evropian. Kaq është e thjeshtë. Kush ka nevojë të marrë informacion mbi Bashkimin Evropian, ka një numër green line, ku ti mund të marrësh informacion për vendimmarrjen e Bashkimit Evropian. Sa i përket keqinformimit, nëse kolegia Vokshi ndihet e fyer, unë i kërkoj ndjesë, por nuk ka asnjë... Isha duke folur për reformën në Bashkimin Evropian. Ja ku e keni numrin me 0900 të Bashkimit Evropian, ku çdo qytetar i Bashkimit Evropian merr informacion për vendimmarrjen në Bashkimin Evropian. Kushdo që ta përdorë këtë situatë për të nxitur protestat, për të frymëzuar dështimin e protestave, le ta marrë. Zonja Vokshi, nëse ndihesh e fyer nga fjala ime, edhe një herë, ndjesë! Ndërkohë, zoti Kryetar, për të gjithë atë lumë rrugaçi të një njeriu që nuk njeh as din, as iman, as familje, sigurisht që unë edhe për dëmtimin e pajisjeve të foljes.